Ka zgjedhur pikërisht Sheshin Skënderbej, paktën kjo është përcaktuar fillimisht, por mbetet për të parë nëse do të ketë ndryshime, zgjedhur përpara se të dilte edhe rezultati final për të qenë pikërisht Sheshi përpara edhe strukturës së ngritur për të pritur liderit e kontinentit, siç e quan vetë zoti Rama, ku do të jetë Tirana, do të jetë mikpritësia e komunitetit politik evropian, ku duhet të themi që me datën 16 dhe ka një udhëzim përpara se të shkojë tek Agjenda, ka një udhëzim nga Partia Socialiste dhe nga drejtuesit e kësaj force që numrimi të jetë sa më shpejt për shkak se duhet të përfundoj numrimi i votave preferenciale të kandidatëve përpara se liderit të jenë në Tiranë, përpara se të nisë edhe samiti, për shkak se duhet të themi që vëmendja tashmë kryesore dhe ka një shqetësim kryesor përsa përket organizimit të komunitetit politik evropian dhe zoti Rama, edhe pse gjatë kohës që lart në zyrën e tij merri me shifra të cilat edhe projeksionet e grupeve të cilët janë ngritur këtu në Selin Roz, nuk ka lënë pa vëmendje edhe strukturën duke shkuar për ta vizituar dhe për të parë nëse ka shkuar gjithçka sipas idesë, sipas arkitekturës së tij. Por përsa i përket komunitetit politik evropian, me datën 16 maj nisën në orën 10 ku do të jenë doorstepet e liderëve të cilët do të jenë të pranishëm në komunitetin politik evropian në Tiranë dhe më pas do të jetë hapja e ceremonisë në orën 11, fotoja familjare në orën 11:30, sesioni i parë plenar do të jetë në orën 11:45, më pas do të kenë kohë për të drekuar dhe për të diskutuar, ndoshta për të patur dhe takime dypalëshe përveç atyre që janë në agjendën zyrtare të çdo lideri për të zhvilluar edhe takime dypalëshe, më pas do të ketë 3 tryeza me tematika përsa e përket edhe situatave me të cilët po përballet kontinenti dhe në orën 17:30 të mbyllet sesioni plenar, por përpara se të mbyllet sesioni plenar do të kenë mundësi që në strukturën e ngritur në Sheshin Skënderbej të kenë takime dypalëshe dhe në orën 18:30 do të jetë konferenca për shtyp mes kryeministrit Rama dhe kryeministrit danez, i cili duhet themi që në vjeshtën e këtij viti do të mbaj samitin e radhës të komunitetit politik evropian, por përpara se datën 16, në datën 15 pritet që në Tiranë të mbërrihen edhe kryeministri i Francës dhe ai Britanisë së Madhe, pikërisht ku do të ketë takime, por jo detaja apo nuk do jenë takime për publike, por do zhvillojnë, do takohet me zotin Rama që do kenë edhe darkën që pritet të përcaktohet edhe vendi dhe më pas për të shkuar drejt samitit, ku duhet themi nuk është një vendimarrës, nuk është një strukturë vendimarrëse përsa e përket edhe Shqipërisë apo integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por është një organizëm të cilën e ka ideuar Franca për të mbledhur vendet që aspirojnë që të jenë pjesë e familjes evropiane për t'u ulëriu tryez, por pa të drejtë vote dhe më pas për të diskutuar të gjitha problemet që kanë shqetësuar, duhet themi Europën, ku një nga kryesorët ka të bëjë pikërisht me emigrantët dhe duhet parë nëse në këtë samit do të kemi edhe zhvillime rreth kësaj çështje. Dakor, edhe të mos harrojmë që ka edhe një protestë tashmë të njoftuar. Shkurtimisht dua ta pyes Fiorelën edhe për diçka tjetër, në fakt përpara se të zhvendosen përsëri në serinë e PD-s me Anestin për të parë pak pamjet asaj se çfarë po ndodh. Ka patur një reagim nga ana e zotit Celibashi, Fiorela, në lidhje me votën preferenciale, po i marrin vota preferenciale njëri tjetrit për cilën ka reaguar. Ka patur shqetësime të ngritura nga ana e deputetëve, të paktën atyre socialistë? Duhet themi që ky ka qenë një shqetësim dhe ne kemi raportuar një shqetësim përpara se të nisë edhe procesi i votimit dhe përpara se të nisë edhe fushata elektorale, në momentin që socialistët morën vesh se do të jenë në listat e hapura, ka qenë një shqetësim i ngritur për shkak të eksperiencës që kanë patur në vitin 2021, ku ka patur ndryshime të votës preferenciale nga vetë kolegët e tyre dhe lufta brenda llojit do të jetë më e rëndësishme. Dhe duke referuar duke parë vetëm votat e Vorës, ku Blendi Goxha ka marrë rreth 4800 vota, po aq sa ka marrë Partia Demokratike, e gjithë partia ka marrë në këtë zonë, ka marrë vetëm vota preferenciale. Ministri i Ekonomisë, i cili është dhe kandidat në listën e hapur, dhe duke që do jetë ai i pari që pritet të thyë ndoshta edhe këtë heshtjen e festës, së cilët tashmë e kanë urdhëruar që të mos ketë reagime, por zoti Goxha duke që votat të cilat po i merr apo i kanë projekcion për t'i marrë dhe se të përfundojë gjithë numrimi, do të jetë ai që do t'jape edhe do të shpreh faleminderit pavarësisht
se ka shpreh dhe në rrjetet sociale, sapo o pan dhe votat e Vorës, por nga ana tjetër duhet të themi që socialistët janë shumë të shqetësuar përsa e përket votës preferenciale dhe vjedhjes së votës së tyre nga kolegët, nga numëruesit të cilët janë të vendosur dhe të miratuar nga ana e kandidatëve të tjerë, sidomos në zona që ata nuk kanë numëruesit të tyre, nuk po flasim për zona që i kanë